Olha, está aqui 4 minutos. Olha. E bem pé? A boa noite. Por filme. Ok. Ah, desse jeito que eu posso chave, não posso ter. Ai, que cheio na cena. A boa noite, aqui está aqui 4 minutos. Teve lá outro mal. Ainda que chuna, tu é a missão de dar chorizo? Eu, hoje tem missão de ser irmã. Eu, por dar chorizo, por dar chorizo. Mas desfocou-me. Diz calma, chefe. Haida. Ai, calma, dito tudo. Po do të pastru unë. Vazhdo. Vazhdo. Ti e doja ta kemi. Ti e doja ta kemi. Po të vazhdo. Po pra ti e doja ta kemi, ti e doja sqarimin. Çfarë të duhet? Po çfarë të duhet? Ah, hajde. Çfarë të duhet? Ne kishin atë. Se ti the unë të shoh përmes syve. Unë e pesha përmes syve tu, që ti e të prit gjithë çfarë që unë jam të bëj, ti vish. Unë bëra debat dhe me Blerën për shemb. Çfarë me Blerën? Bëra debat dhe me Blerën, bëra debat dhe me se di. Në mu s'ke po debat. Kam për diskutim, pra. Diskutim. Debat është pak ma. Diskutim, ose së qarim. Diskutim e ma i mirë. Vogla, gjerët vogla. Ti e ke marrë si sulm? Jo, po, që është të peshë se je shumë, jo arrogante, po je shumë edhe aksion. Edhe në repak. Jo, për shembull. Jo, më nuk fare. Musum pengon, kjo edhe në... Jo, asë, shiko. Gjithmonë, kur e thua diçka... Kera përësit, që t'ashtë përësit? Kur e thua diçka, të shqetson. Nuk është se nuk shqetson. Do me thënë... Qa me të shqetson ty, situata... Po pra, ty të shqetson... Apo të dhimet e dona? Prit, ty të shqetson... Ty për dhimet një person që ofenden? Që t'aspekti, se ty e të embrujt? Ty e më thehu për dhe botën që s'është e vërtit. S'është e vërtit. Po pra, se... Si që të thash edhe jashtë, e mirë ashtë që ta sjaroje, për shumë. Qa me sjaru, kura ja, unë e s'kuna me sjaru me ty, shqipe të nge ki. Apo do me të njëmë në fja? Jo. Nëse dojna me sjaru, unë e më shtë përbohë. Unë e besa, ti e di që tipi ka. Nuk do është, nuk do është. Pse duhet a frysh? Jo, ja, s'do është a me fry. Unë i thash shumë mirë. Edhe aty në i thash, më zdëllin me pisigore, hajde, se, po dojna me respektu publikën edhe pyjtet. E duhet na oqu 7-8 herë. 5-6 sigurët, u që levizke, mërke diçka, a pëtën... Po, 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 e shof, e shof edhe të. Dhe me thonë së për më interesën, mo. Oke. Ato jena për mullë krejt, me ndëgjo ty. E kuptoj. Me thonë se që aja pëtë vinë që farë mendimi t'i ki për t'ilin për nënë. Ashtë, që të ke ideja. Në regull. Këta shumin zanë... Në regull. Pse duhet të flisje ti, dhe pse ti nuk le të flisje dikët tjetër? Pse gjithmonë ti? Pse, o ne? Gabime që i shokëm qëtë mi më thonë. Gabime që i shokëm të e o në thuje.